Mirëmëngjes, jemi rikthyer. Do të shkojmë më një herë në Francë tashmë. Do të lidhemi atje me Anila Hyka Smorgrav. Shpresoj që këtë mbiemrin ta kemi thënë saktë. Por që atësh do them saktë është se Anila është një nga vajzat dhe një nga gratë më frymëzuese në gjithë diasporën dhe mban titullin një nga zonjat që bëjnë për Shqipërinë. Për kontributin që ajo ka dhënë, jo vetëm në fuqizimin e gruas në teknologji, por edhe në fusha tjera humanitare. Anila do tjetë sot për të narëfyër historinë e saj, që nga fëmiria, çfarë kujton nga Tursi, e deri më sot që është një nga gratë më mëndikim në diasporë. Anila, mirëmëngjes, të përshëndesim. Mirëmëngjes, mirëserdhe. Mirëmëngjes, faleminderit për ftesën. Kënaqësi gjithmonë. Je rritur në Durrës, apo jo? Çfarë kujton... Jam lindur e rritur në Durrës. Çfarë kujton ti nga fëmijëria për të arritur më pas, ti jesh një nga emrat dhe një nga zonjat më me ndikim në botën e telekomit, IT-s, digitalizimit, po edhe në fushat të tjera. Kështu që unë them ta marim me radhë, çfarë kujton ti nga fëmijëria në Durrës? Çfarë ëndrash ka pasur Anila si një vajzë, si një adoleshente? Nuk e kisha prit këto, do më thënë që ti rikthehem kujtesës në Durrës, me gjithë se në qytetin tim kthehem shpesh dhe kam prindrit aty familjen. Ajo që kujtoj kohën e fëmijërisë, për ato kushte që ne kishim, nga ana, do më thënë, kujtimet e bukura kanë qenë të lidhura me aktivitetet që ne bënim, kam qenë shumë aktive, po them që në kopë është me këto konkurse që na merrnin deri dhe në televizion, këto i mbaj mend. Dhe aty ka lindë ndoshta dhe ajo çik ndjenja e konkurrencës. Pjesa pastaj dëshira për sportin, duke qenë vajzë një basketbollisti dhe trajneri basketbolli, domethënë kisha më shumë qejf pjesën e sportit. Megjithëse në atë kohë, domethënë nuk është se mund të aplikohej në formatin si që kemi sot përveç shkollës, dhe nga ana e shkollës pastaj Anila ka qenë ndoshta gjithmonë e kam dash shkollën. Mbaj mend historikisht kur fillon të një shtatori kam pas gjithmonë një natë për para ka emocione dhe më thënë se do shkojnë në shkollë dhe mbanim gati rrobat e reja exakt rrobat e reja ajo të shfarë priste dhe më thënë të re. Dhe pjesëmarrja pastaj, do me thënë, si nxënëse gjithmonë aktive, e angazhume dhe në pjesat, do me thënë, në rrethet, qaj si i quanim në atërë rrethet jashtë shkollore, qoftë pjesën e shkencës, edhe të pjesave artistike. Po pra, do me thënë, ti mere pjesët e tek ato, letemi koncertë ose festivalet artistike dhe të aktivitetet artistike, një nxënëse shumë e mirë gjithashtu, me një familje që... Në kushte që në lejone, se prindrit jo gjithmonë ishin kështu, se mos për rastin tim ka qenë e vështirë se i matë nga që ka qenë gjithmonë udhime. Do me thënë nga ajo pjesa që unë bajmë mund pak si, them është mungesa e të paturit të dy prindërve për herë, dhe mundësia, do me thënë, që neve paka shumë në rritën dhe para kohë. Më thënë, në sensin që duhet i përbalojsh e vetë, nuk duhet, më thënë, të ishë në zonë se sa më e mirë në mënyrë që mos të shqetësoje prindrit. Dhe unë basë dhe disa gjëra nga fëmijëria jote për të arritur atje ku duhet. Po në fakt, nga gjitha këto që më tregon, për pos faktit që duhet të cilësoj pa tjetër, që në fakt, vajzat nga Durrësi kanë spikatur gjithmonë si vajzat shumë të sukseshme dhe se që ka një gen ndryshe. Nuk e di pse. Dhe ne kemë pasur shumë histori. Mos është ndryshta era e jodit... Ndoshta. Realistisht në matematikë dhe teknologji, do të gjithmonë. Po, që kemë pasur edhe në emision. Po, pse pikërisht një profil të tjilë? Me sa duket në fillim, sa pe prezenton duket shumë mashkullor si profil? Dhe thua që me këtë mund të meren shumë djemë, shumë bura, sepse mundoj për kushtim më të specializuar, specifikuar, por së mund të hithet poshtë një figura së një gruaje edhe një specializimi tjilë, një profesioni tjilë. Ju pse e zgjodhët? Unë kam përshtypjen që këto janë të lidhura paka shumë me këke patur si model në shkollë nga mësusët. Për mua ka qënë
Unë kam pas lexuar shumë dhe më kujtoha diku nga klasa e 4 në pushimet, më thënë, duke hyrë në klasën e 5 kur të fusin atë ndjenjën që kalon nga filloria në pjesën 8 vjeçare, bëhet më vështirë me shumë sus. Unë kam lexuar historinë e, që më thënë, e pak të thjeshtëzuar të Marie Curie-s. Kjo ka qenë stimuli i parë për mua të shikoj këtë drejtimin e, më ka impresionu, së me thënë, arritja e Marie Curie-s, që është një nga shkenstaret e para që ka marrë dhe çmimin Nobel, dhe dëshira ime e parë ka qenë, së me thënë, do shkoj për fizikë, do më thënë, do. Pastaj, në pjesën e 8 vjeçare, të thash, ka të bëj shumë frymëzimi që t'japin, ose çfarë si stimulohen nxënësit. Po, është një gjë e kultivuar gjatë gjithë këtyre viteve. Kur kanë bërë drejt nga mësuesit. Pastaj ka qenë një bursë që t'ka mësuar studimet jashtë shtetit dhe në cilin shtet? Jo, doja të thoja këtë, domethënë, pastaj ka qenë mësuesët e matematikës me këto rrethet e matematikës kur ti fillon e ndjen, domethënë, dhe stimulojnë me ekstra. Kjo ka qenë, domethënë, 8 vjeçare dhe në gimnaz, pjesëmarrja në olimpiadat matematike. Ndërsa pjesa informatikës pastaj në kushtet ku kam qenë unë, ne nuk e njihnim që ekzistonte, dhe unë i bie, domethënë, që atë vit që mbarova gjimnazin, mësuam që është një degë e re, dhe duke pas mundësinë e pak a shumë të përzgjedhjes, u vudha informatika, domethënë, kjo ka qenë. Sepse nuk kishte, nuk ekzistonte, as ishim, si më thënë, kontaktuar me kompjuterat në atë kohë. Atë kohë nuk ekzistonin as laptopët, as këto pjesa e tjetër, ishim disa kompjuterat më dhej, në qendrën e matematikës aplikuar në Tiranë. Ndërsa lidhur me vazhdimin e studimeve në Norvegji, ka qenë, si thua, një vijim i dëshirës për të ecur në atë nivelin që informatika ishte në realitet, sepse neve gjithmonë ishim pak më mbrapa, nuk ishim të njëjtat, si thua, avancime, dhe këtë i kishim të qartë. I kemi bërë një fakultet, një program që ishte pak a shumë i vënë ad hoc, duke qenë viti i parë i informatikës. Pjesa e madhe ka qenë matematik, pra në qovë se unë do t'i rikthehem aty programi, do t'a cilësoja, po t'isha në ministrinë në fakultetin e shkencës, do thoja që është matematik dhe informatik. Dhe dëshira pastaj, pse Norvegjia, kanë qenë rastësia, do shta nga njerë temi rastësia, shansi, ose destinacioni, do më thënë fati. Nga që natë periudhë kur isha unë dhe gjithë pjesa më madhe, gjithë faktikisht prezim që kemi mbaruar dhe më pas, aplikuam në vëndet të ndryshme dhe i vënd i pari që u përgjigj ka qënë Norvegjia për mu. Kam vajtur me një bursë shtetërore, bursë të me thënë që ata e kanë me një format që në qose ti kthehesh në vëndin rastin konkret Shqipëria të falet, në qose nuk kthehesh, e rikthen, si më thënë, një farë kredie, një pjesë kredie, të cilën unë kam, do më thënë, rimbursuar para disa vite. Ose që ti ke vazhduar aktivitetin. Ose që kanë ata, është një format që e kanë për gjithë ata në Norvegji. Është sistem shumë i bukur që ka shteti Norvegjes, që unë do doja shumë t'ja propozoja faktikisht një format më të thjeshtë edhe shtetit shqiptar, sepse krijon një pavarësi shumë të madhe për të gjithë dhe krijon një barazi, pra aty eliminon dhe ata që janë pasur, dhe ata që janë, domethënë, që nuk kanë kapacitete për t'i ndihmuar fëmijët, është vërtet, domethënë, një format shumë e mirë. Anila, si arritet ti, domethënë, si arritet një grua shqiptare që t'i besohen kontrata miliona eurose në shumë vende të botës edhe në shumë kompani të mëdha? Si e ke thyer ti këtë stereotipin që me vajza dhe me gratë nuk është mirë t'i lësh kaq shumë lekë nëpër dyert, siç ndodhur në dom? Po, nuk është se kemi, domethënë, atë formati që i ke, domethënë, në menaxhim, po në po dhe t'ja besosh është tjetër gjë, se prirën edhe biznesmenët, edhe kompanitë prirën që postet më të larta dhe gjërat më të shtrenjta, le të themi, më të kushtueshme t'ja besojnë një mashkulli, një drejtori mashkull, ndërkohë tek ti është thyer ky stereotip. Si ka qenë për ty? E cilson ti si arritje, jo vetëm për veten tënde, po edhe për fuqizimin e gruas shqiptare? E shikoj si një eksperiencë që
Po t'i rikthehesh dhe në qofë se du t'ja japër si mundësi ose të paktën që unë e përdor shumë në gjitha, do më thënë, mentorimet që bëj qoftë me studentë shqiptarë apo të rinjë që kërkojnë, si më thënë, mendim, po qoftë edhe mentorimin që e bëj në kuadrin e kompanisë time për të rinjë që sapo dalin nga universiteti në vende të ndryshme, që e kam një program tashin. Angazhimet e mia, si thua, është paralel. Kjo vjen gradualisht dhe bota edhe këtu, qoftë në Francë, qoftë në vendet e tjera, ka avancuar shumë në lidhje me konceptin e gjithëpërfshirjes dhe mundësisë për të gjithë. Unë kam patur fatin, dhe them që kam patur fatin, ndoshta dhe kam qenë gjithmonë independente dhe me ca objektiva të qarta. Por fati që, si thush, fazat e para të karrierës kanë qenë në një shtetë si Norvegjia, që, domethënë, vende skandinave kanë një standard që flas që në periudhën e viteve fundit 2019, unë që e kam përjetuar atje, atë që e kam parë të zhvillohet, domethënë, në këto vitet e fundit në Francë. E qartë, po ndërkohë, Është lidhur me mundësitë që po. i jepet, domethënë, dhe prioritetit që i jepet femrës. Domethënë, tek unë ka ardhur pak natyrshëm, pikërisht nga fakti që evolucioni që pata që në fillim në pjesën e telekomit norvegjez, pra duke kaluar nga një inxhinier software, arkitekt softuerësh, në zhvillim produktesh, në business development, do të thonë, dhe pastaj ajo pjesa e kalimit nga teknike në gjysmë teknike dhe biznesi dhe shit apo si më thon sales që i themi ne, ka ardhur si thua gradualisht. Tani si vjen kjo që të marrësh pjesë në projekte kaq të mëdha dhe të jepet hapësira dhe besimi që ti të negociosh, se këto janë negocime Po, patjetër. faktikisht, dhe mbas negocimeve ke një grup të madh, ke një mbështetje të madhe, ke disa nivele, vjen ka arsye si rezultat i përvojave, si më thënë, graduale. Patjetër, pa diskutim. Na tregoni ndonjë kontratë që keni bërë që ka pasur më shumë vlerë nga ato që ju keni. Çfarë shifre ka pasur për shembull? Nëse mundeni, Ula. gjithmonë. Po e them këtë, më thonë, kontrata e parë që unë kam marrë pjesë dhe kam qënë dhe në pjesën e ekzekutimit, ka pas një vlerë tek 200 milion për gjithë periudhën kontraktuale, dhe që Wow. gradualisht. Pas kësaj do thoja publicitet, por nuk e kam të Ajo që pamundur. ka qenë, si më thënë, një satisfakcion dhe fillim është ishte edhe si habi, do më thënë, ishte që përgjegjësia e vjushmërisë dhe i verifikimit, do më thënë, që duhet verifikoje që klienti pastaj të ta pagohen të faturën, ishte do më thënë që bëje fjalë për miliona, do më thënë, në vit, ose dhe në muaj, dhe që duhet i shkoje, do më thënë, në të zi. Ka që një përvoj shumë e bukur, faktikisht, dhe nga përvojat më të mira, si më thënë, që të kishe ta mama të që mërshë gjithë kompleksitetin e mardhënje me klientin, diplomacisë brënda kompanisë, sepse dhe brënda kompanisë, do me thonë, këtë bësh me shumë entitete, në ku flasë për korporatat, ka qënë shumë shumë përvoje mirë. Pas e kipi saj nuk negocime më pas, është e lidhur, thash, është e lidhur, ja, është, janë, si me thonë, punë e përbashkët, të Po. bashkëpunimi me një ekip të tërë, do me thonë, dhe. Sa më i madhe ekipi dhe mbështetja, aq më sukseshme Ja, e është. prap nuk e lë atë modestin dhe gjithmonë e Po. përmend në çdo fjalë tënde ne Sepse ka përmend parim ekipin tim, nga ka pas. parim Po, po, ekipin po, po. në total, jo vetëm parësor. Dhe kjo është, pastaj është një Po, merit është i e rëndësishme, vlerësuar. është shumë e rëndësishme kjo dhe e theksoj vazhdimisht edhe në grupet diskutime që kemi, sepse po nuk patë një besim, ose po nuk u krijua, do të thon besimi në ekip. Po nuk pati një Po, barazi është e vërtet, dhe vin eti më para gjëra zinxhir. është kjo e ka bërë zhvillimin e këtyre E vendeve, vërtet. do të Anina, thon dhe diçka të fundit sa i etja përket jetës personale, ti je martuar me një francez apo? Nga mbiemri nuk më thot Unë shumë jam e për. martuar me një franco-francez, po që e flet shumë mirë shqipen më në fund. Ah,
kjo është nga interesante. Atëherë, po kjo ka qenë kontrata më me vlerë, pra, më arritur. Pesa radhës më njohur në Norvegji. Për historinë tuaj në çift, në gjuhën shqipe. Po, do ishte shumë interesante. Është, jo, është vërtet që e fletë nganjëherë kur shkruaj ndonjëherë kështu dhe në këto social media, kur e shikon që kam bërë një gabim, më shkruan thotë korrigjoj çik të se ke vënë dy gabime. Dhe korrigjon. Po jo, është edhe kemi qenë dhe në Shqipëri, në, më thënë dhe me francez kemi qenë para dy javësh. Ai është i apasionuar pas avionit, me cilin kam pas shansin, tamam vërtet shansin e që prej viteve 95, domethënë që kemi udhëtuar me avion të vogël, kemi vizituar shumë vende. Kemi qenë dhe në Shqipëri, i ka bërë reklama shumë bukra edhe Shqipërisë me video bukur. Që ka bërë. Të lutem, a do kemi ka një mundësi që ti kemi të dy në një intervist për njojën tuaj, për historinë e dashurisë. Herën tjetër është të vini në Shqipëri, ju duam të tu. Me kënaqësi, ka dhe kanalin e vetë, si tu është në YouTube, që i ka shumë interesante. Me kënaqësi, unë po do t'a pyes, po nuk është se... Pa tjetër, faleminderit shumë. Anila, faleminderit. Faleminderit. Më shumë përshafime nga Tirana. Faleminderit, edhe shpresoj të shihemi ndoshta në Korri kur të vi. Pa tjetër, më shumë mesi. Gjithmira, pafshim. Gjithmira, ditë me emin. Çfarë vajze do i thoja akoma? Fantastike. Me një energji shumë rinore. Po, shumë mirë, shumë edhe dursake edhe pak franceze, kështu është shumë elegante. Ikim publicitet, pas pak do të ikim në një do ikim në Shkodër, do nisemi që tani për fundjavën. Nisu, Adi, hajde.